A e dini pse pastori flet për kapitale dhe për stabilizim ekonomik? Sepse gënjeshtra është gjithmonë e qetë dhe varfëria nuk bën kurrë zhurmë. Dhe pastori e di këtë dhe e përdor në mënyrën më me mjeshtri. Por problemi është se ne na keni dhënë përpara një raport që, në fakt, është varianti Instagram i realitetit shqiptar, gjë që do të thotë se është shumë larg nga ajo që jeton çdo ditë shqiptari, i riu, pensionisti e me radhë. Unë nuk mund të rri pa thënë se Partia Demokratike ka qenë promotori kryesor i integrimit të Shqipërisë në institucionet europiane. Unë e kam për detyrë për të thënë se ka qenë Partia Demokratike, kjo forcë politike, që ka bërë lidhjen e fatit me Perëndimin, me Bashkimin Europian dhe me NATO-n e këtij vendi. Por integrimi europian nuk është një slogan, as nuk është thjesht një negocim burokratësh, është një transformim i thellë i shoqërisë dhe i shtetit. Në fakt, askush nuk mund të ndërtojë një demokraci europiane kur vendi noton në korrupsion; nuk ka demokraci europiane kur shteti është i kapur; nuk ka demokraci europiane kur bëhet larja e parave, dhe kjo me lujtjen e syrit të pushtetit dhe të majës së tij. Askush nuk mund të ndërtojë dhe as Shqipëria nuk mund të integrohet realisht në Europë duke pasur një ekonomi të deformuar nga oligarkët dhe nga krimi, për fat të keq, një shtet të dobësuar nga korrupsioni dhe një shoqëri që humbet çdo ditë të rinjtë e saj. Nuk mund të integrohesh kurrë në Bashkimin Europian nëse ti bën zgjedhje farsë dhe, siç thotë raporti i OSBE-së, nëse ti je kthyer në një shtet ku vija ndarëse midis shtetit dhe partisë është fshirë tërësisht. Europa nuk është kurrë një destinacion gjeografik, Europa është një standard, është një standard drejtësie, është një standard dinjiteti njerëzor, është një standard lirie dhe barazie para ligjit. Por, në fakt, Shqipëria jonë sot jeton një dramë të thellë sociale, zoti Pastor, por edhe morale. Një pakicë po pasurohet në mënyrë marramendëse, ndërsa shumica e njerëzve jetojnë me pasiguri, mes frikës dhe dëshpërimit. Në fakt, keni krijuar një realitet të padrejtë, ku luksi ekstrem dhe varfëria ekstreme jetojnë krejt afër me njëri-tjetrin. Nga njëra anë kulla, tendera, miliona euro, pastrim parash, oligarkë të lidhur me pushtetin; nga ana tjetër, familje që nuk përballojnë dot ushqimet bazë, ilaçet, qiranë apo faturën. Kullat rriten çdo ditë, në fakt, por bashkë me të rritet edhe dëshpërimi. Sipas raporteve ndërkombëtare, mbi 40% e familjeve shqiptare rrezikojnë përjashtimin social. Kjo do të thotë që qindra mijëra njerëz ndihen të lënë jashtë ekonomisë, jashtë mundësisë, sigurisht, jashtë shpresës. Dhe kjo nuk është krizë ekonomike, kjo në thelb është krizë njerëzore dhe është krizë morale. Në çdo qytet sheh të rinj që duan të ikin, në çdo familje ka dikë që ka marrë rrugën e migrimit, në çdo tavolinë dëgjon të njëjtën pyetje: si do t'ia dalim? Ndërkohë, pushteti sillet si diçka që është normale. Propaganda flet për zhvillim, ndërsa njerëzit ndiejnë çdo ditë varfërinë, padrejtësinë dhe mungesën e shpresës. Një vend nuk matet nga kullat që ngrihen, kurrë. Një vend matet nga mënyra se si njerëzit e zakonshëm jetojnë ditën, matet nga mënyra dhe nga mundësia që një i ri ka për të ndërtuar jetën këtu, në vendin e tij, matet nga siguria që ka një familje për të nesërmen, matet, sigurisht, nga dinjiteti i pensionistit pasi ka punuar një jetë të tërë. Shqiptarët nuk pyesin sa i gjatë është Kryeministri, ata pyesin: pse jeta është bërë kaq e vështirë? Pse fëmijët e tyre largohen? Pse korrupsioni ndihet në çdo hallkë të shtetit? Dhe pse një vend që reklamohet si në zhvillim ka kaq shumë dëshpërim? Vetëm ditët e fundit kemi ngjarje fatale të dy të rinjve që humbën jetën. E vetmja pyetje që unë doja t'ju bëja si nënë, si gjyshe, a keni menduar ndonjëherë cilat janë arsyet reale që ka kaq dëshpërim në vendin tonë? Nëse keni ju një sukses mbi demokracinë, sigurisht që keni vetëm një, dhe ajo është demokracia. Demokratizimi i kleptokracisë, po kjo është thelbi i fundit të një shteti ligjor.